Natyrisht që kjo është një lojë politike. Dhe është një turp i madh për shtetin ton, që Dilka, që ish presidenti, të cilin vetë Zoti Rama e ka votuar, pas ka qenë bashkëpunëtor. Po çështja shtrohet si do ta nxjerrim, do t'i nxjerrim dosjet nga loja politike. Ktu është çështja themelore. Dhe kjo shkon përtej frikës Ramës, lartësisë opozitës, janë më vetë pa lidhje. Por për të mbyllur këtë debatin politik, a duan hapur ato dosje? Si do ta absolutisht. Pra, çështja këtu shtohet, ka 30 vjet që përdoren dosjet politikisht. Mjeshtri më i madh ka qenë Zoti Berisha i përdorimit dosjeve, që sot është i anatemon. I ka përdor sigurimi, i ka përdor e majta, Parti Socialiste nuk i dhëm çështja e dosjeve realisht. Sepse është po kjo parti që me Duart Rokitje e nxorrin pension dhe me admirit mall ministrin e fundit brendshëm të diktaturës Zotin Gramoz Ruç. Është po kjo parti që pranon sigurimsat, po e ka gjithë problemi me spiun, sa ty duhet fut dhe ajo që duhet përsekutuar, po ai që ka punuar për sigurimin, po ai prokurori, po ata që kam dënuar. Pra, tu nuk është se kemi një interes të thellë të Parti Socialiste të reformuar o të distancuar me diktaturë. Natyrisht që kjo po përdoret politikisht. Dhe këto se ka bërë Zoti Rama vetëm. Këto e ka bërë Zoti Berisha para Zotit Rama me një mjeshtri shumë të madhe, ka 30 vjeç që i përdor. Tani pyetja shtrohet këtu, shumë e thjesht. Si do të bëjmë që dosjet mos të jenë pjesë e lojës politike, që mbas 30 vitesh mos vazhdojmë me të njëjtin muhabet si sot, se po përsërisim muhabetet që nga 82-shi. Jemi akoma me Berishën, me Metën që duhet kishin ikur prej kosh. Dhe vetmja mënyrë për ta bërë këtë nuk është nëpërmjet autoritetit të dosjeve, nuk është nëpërmjet certifikatës Zotit Baçi. Se Baçi thotë nuk kam certifikat, po në njëjtën kohë Zoti Baçi thotë që unë besoj te autoriteti të dosjeve se është i manipuluar. Atëherë pse certifikata jote është e besueshme, nëse vjen nga një autoritet i pabesueshëm? Pra janë një kontradikt shumë madhe logjike me vetveten. Do të thonë di që logjika sot në opozitë është non grata. Tani çështja shtrohet, nuk ka besim te autoriteti të dosjes. Nuk ka besim te një komision me Zotin Balla, apo jo? Po, Zoti Baçi se nuk dëgjoni në fakt. Si mund të krijohet besimi? E vetmja mënyrë është për ta hapur minimalisht për politikanët dhe këtu jam dakord me Zotin Baçi. Minimalisht dosjet e politikanëve do të jenë të hapura për gjithë publikun. Mos kemi më këto certifikatat janë nonsens. Bezhani dha certifikat, autoriteti mund t'japi certifikat, nuk beson më njëri te certifikatat.